nënë e 1912 vjeçar ka zgjedhur emisionin Stop për të bërë një denoncim tepër sensitiv. Djali i saj prej kohësh largohet nga banesa, ka braktisur shkollën dhe ajo dëshmon që është përdorues dhe i lëndëve narkotika. Unë jam nëna e një fëmije 12 vjeç. Problematika ime është që kam 3-4 muaj me fëmijën tim, që nuk po gjej zgjidhje në asnjë vend. Fëmija më largohet nga banesa. Kam pyetur në qendër, sepse në qendër më rri fëmija. Më kanë thënë që është edhe, e kam bërë dhe vetë analiza, që është edhe konsumator i lëndëve narkotike. Ja japin më të rriturit, sepse ai është fëmijë 12 vjeç. Mbas atyre që i kam bërë unë, ka përdorur ashashin, metadonin. Si e siguron këtë lëndë narkotika? Këtë dua të di dhe unë, sepse ai është fëmijë, është 12 vjeç dhe dikush ja jep nga më të rriturit, do me thënë... Ka mundësi për ta blerë ai, apo gjen një mekanizëm tjetër, pra ju merë diçka në shtëpi e shetë edhe... Po, dhe nga këto gjëra më ka bërë, ka shitur telefona, ka bërë edhe në teren, dhe më thënë që policia i di shumë mirë, ka bërë vjedhje gjëra, sepse ai do... Kërkon lek, do që ta blej me pa tjetër. Ju i njini persona që shoqërohet djali juaj? Unë nuk i njof. Do më thënë tamam personat që ti identifikoj, vetëm një që e kam kapur që ka qenë një grua, ajo nuk e pranon, por unë me atë kam kapur djalin duke konsumuar. Për sa ditësh është larguar djalin? Rastin e fundit ka që ditën e hënë, po një javë që nuk ka ardhur në banesë fare. Sot është një ditë e martë ku në fakt 12 vjeçari duhet të ishte në ambientet e shkollës 9 vjeçare Hasan Prishtina për të ndjekur mësimin ashtu si të gjithë moshatarët e tij. Në bisedën që patëm me stafin e kësaj shkolle, duke filluar nga drejtoresha deri tek punonjësja e sigurisë, për fat të keq situata ka dalë jashtë kontrollit për 12 vjeçarin. Nuk ka shfaqur interes për shkollën, nuk na ka shprehur ndonjë arsye konkrete. A ka një mënyrë shtrënguese nga institucioni arsimor që ky fëmijë të qëndrojë në ambientet e shkollës në orarin që ka caktuar, për sa kohë flasim për një arsim të detyrueshëm? Unë mendoj që mënyrë shtrënguese si shkollë, them që ne ofrojmë një ambient mbështetës që fëmia të ndihet mirë, për të ardhur dhe për të frekuentuar rregullisht shkollën. Kjo është mënyra vetme për ta ftuar fëmijën në shkollë për të ndjerë fëmia mirë dhe ngroçë ai të vi. Problematikat e theksuara që i ka shfaqur jashtë shkollës, po themi, na e kanë kërkuar gjithë më pak të në kemë pas nevojt që ta referojmë si rast, sepse na duke rast me shumë pikë pyetje. Ja? Dhe në të vërtetë është shumë e vështirë menaxhimi për sa i përket nxënësit në fjalë. Nga komunikimi që kemi bërë ne me profesorët në MFS të numër 3 dhe prindin, për shkak të rezultateve të analizave, është përdorues, besoj që është e nevojshme një fazë po themi rehabilitimi apo të ai të detoksifikohet nëse duhet. Por është një pjesë që takon fushës mjekësore specialistëve atje. Unë mendoj që është të vështirë dhe që akoma nuk është gjetur një zgjidhje për ta. Prej kohësh për fat të keq për nënën 12 vjeçarit të shkthyer në një punë, dalja në orët e vona të natës për të kërkuar djalin e saj. E teksa kërkon djalin, gjen një tjetër si djali i saj që natën vonë rri në rrugët e Tiranës në zona të ndryshme. Dhe dëshmia që jep ai është rënqetëse, të pranojë që konsumohen lëndë narkotike dhe madje të jap dhe emrat se nga kush i merr këto lëndë narkotika. Erdha unë që ju pashuve çe po jep ka gruaja me drogë. Si e ka emrin ajo? Lira. Po çfarë lloj droge pi? Ka i bidon. Ti e pin? Jo. Asnjëherë s'e ke provuar? Kam provu i herë, por i të rrim moment. E qa? Që ja mori ajo. Ja mori ajo dhe adhamitit, e? I dhe që ore leje. A i bra. E pivi meti apo? E pivi me di vdes për drogë. Nga ana e kësaj nëne nuk ka munguar edhe përballja me personin që pretendohet që furnizon me lëndë narkotike djalin e saj, vetëm 12 vjeç. Se që gjeta unë atë ditë poshtë të garazhit, me shishe. Si e kape me shishe ti me atë? Po, më e kape të këtë bidon. Ha, do përfundosh në porë këti! Mizerje!
Heci, heci! Mizeria që tregon fëmijët! Pas disa ditësh kërkimi, misioni sot në bashkëpunim me punonjësit e policisë të komisariatit nr. 4 në Tiranë me punonjësin e mbrojtjes së fëmijëve në njësinë administrative nr. 3 dhe me nënën e fëmijës, është bërë mundur gjetja e 12 vjeçarit në qendër të Tiranës, i shoqëruar nga një tjetër moshatar. Ku rrimi? Ku rrimi dalim? Ku, në çfarë vendi? Unë i këtë ditën shpejt, si këm fare. Sa vjetë që ti? 12. A shkon në shkoll? Jo. Pse? Nuk shkoj. Po prindrit i ke? Jo, më një anda. Ku ke qënë ti gjithë të ditë? Pse se një këto mamë? Pse i ke nga shpia? A po pushon? Jo, nuk po pushojmë se gjithë që jemi mbetur këtu, jemi për të, për ndihmuar të. A i dishtë të rezikshme që një fëmijë moshës të ndë e tjetoj të rinë në rrugë? Ta përshtim suratja. Kjo është gjuhë pa përshtashme për të folur me ti. Përshtyve, mos fol ma! Me ti qëtësoj. Si njërë me ti? Po jam njërë nga njërë se tjetër. Luqi. Kushe kishte Luqi në shokë? Ti apo me ti? Jo, me pas edhe kjo edhe unë. Mosha juaj apo shmirit? Mosha jam. Lenini e që me ujtigi, lenini! Ky erdi për mu me një shpi me mu ju pëllë të tuj! Ju qatë keni e qatë ju themi! Pas gjetjes 12 vjeçarit, ky i fundit refuzoi që të bashkohet nismës Arsi për të marrë trajtimin e duhur për sa i përket varësisë ndaj lëndëve narkotike, por nuk zgjati as 24 orë qëndrimin e tij në banesë dhe ai sërish u largua. U desh sërish impenjimi i misionit Stop së bashku me forcat e policisë për rigjetjen e tij. Këtë radhë është drejtuar drejt urgjencës së psikiatrisë për të marrë trajtimin mjekësor për sa i përket çrregullimit të sjelljes dhe më pas në bashkëpunim me mjekët specialist për trajtimin ndaj varësisë së lëndëve narkotike. Me gjithë impenjimin e emisionit Stop në bashkëpunim me institucionet të tjera, 12 vjeçari në mundësinë e parë që pati u largua nga spitali psikiatrik, duke treguar kështu që nuk ka vullnet, por duke treguar gjithashtu që mungojnë institucionet izoluese në mënyrë që ai të marri mjekimin e duhur dhe rehabilitimin e duhur. Atëre, referimi parë për rastin, në ka ardhur nga stafi psikosociali i shkollës që fëmija frekuentonte dhe në ka ardhur si mos frekuentimi rregullt i saj. Rasti gjatë rrugës në ka ndryshuar, për shkak se kemi probleme të shëndetit mendor, por së fundmi kemi dhe përdorim të substancave të ndryshme narkotike, që së fundmi, përveç se mos frekuentim të rregullt të shkollës, fëmija ka filluar bën largime të shpeshta nga banesa. Është realizuar dhe një intervist formale në drejtorinë vendore të policisë, duke shënë se kishte indikator trafikimi. Si pas intervistës formale, fëmija na rezultoi që mund të ishte viktime e mundshme trafikimi dhe është sugjeruar që të vendoset në një shelter për të marrë shërbime. Por duhet të theksojmë diçka, në të gjitha institucionet e vendosjes së fëmijëve, institucionet rezidenciale, janë institucionet e hapura që fëmijët nuk mbahen të izoluar nga pjesa tjetër e shoqërisë. Edhe pse fëmija mund të shkojë në institucion, fëmija do dalë jashtë institucionit për të frekuentuar shkollën, sepse do vazhdojnë jetën normalisht edhe pse janë në institucion, do dalë jashtë institucionit për aktivitete të ndryshme që institucioni mund të organizoj dhe nga të gjitha dinamika që rasti ka shfaqur deri tani kemi parë që në çdo institucion që ne kemi referuar rasti ka arritur të na largohet. Ne sollëm rastin e 12 vjeçarit për të treguar që në vendin tonë nuk ka një institucion që mund të mjekoj, të trajtoj, të rehabilitoj probleme të këtij lloji. Për këtë arsye ekspertë fushës bëjnë këtë propozim. Ne duhet urgjentisht të kthehemi shkollave të riedukimit. Neve do t'i presim këto forma të pamundësisë për t'u menaxhuar. Atëherë, një shkollë e riedukimit do t'ishte një stacion drejt fundit, por unë jam më tepër që një shkollë tjetër
e shërbimit social, e drejtësis morale dhe sociale e shtetit shqiptar, mund të ofrohet për këto fëmi. Moralisht, atë prind të mos e bëjmë që të besoj deri në fund që ka dështuar me fëmin e ti, po të japim forca për të riprindëruar në një mënyrë tjetër të asistuar nga shteti, dhe mbi të gjitha që fëmijës të krijojnë kushtet nën menaxhimin e institucioneve shtetërore, të cilat do të shonin base në një mundësi tjetër të fitimit të këtij fëmije për ta kthyer në moshën e detyrueshme të arsimit nënvjeçar në bankat e shkollës. Mua më vjen keq të them që ne na duhet në 2024 të kërkojmë këtë, po asnjëherë bota nuk i ka përjashtuar nga vetja. Thjesht ka konvertuar emërtimin, e ka zbutur, e ka bërë më sociale, por ne kemi nevojë në këtë moment. Kemi nevojë se këtë profil social, psikologjik të shoqërisë shqiptare kemi. Do t'i përgjigjemi me institucione, me filozofi drejtimesh institucione, me kujdes të specializuar këtij profili që neve kemi.